ky është një konflikt shumë i ashpër. Gjatë viteve në vijim do të mund të gjende një zgjidhje me interesimin e drejt për drejt shtetet bashkuarat Amerikës, por nuk u arrit. Më shumë ishte një konflikt që mbeti disi i fjetur. Historia e luftrave kanë treguar se duke shkuar drejt një rreziku të madh, duke shkuar drejt kulmit, të qartësohen pozitat. Mosmarrëveshjet brenda Bashkimit Evropian vijnë edhe nga interesat e tyre. Dhe kjo është edhe arsyeja pse aty një shumicë vendesh kërkuan që të mos ndërpriten ndihmat. Terrorizmi është i rënd për arsye se është i pa statur, është i pa liq, është politikën ndërkombëtare merr përparësi gjithmonë një ngjarje më e re. Në një studim më të gjerë, në base kjo gjë është bërë dhe e koordinuar. Kjo situatë i intereson në ratë të parë Rusisë, sepse zhvendos vëmendjen nga lufta në Ukrainë. Gzim Çelaj është një person që ka pasur mbështetjet e tij fale dhe njohjeve që kishte krijuar në jugun e vendit me punonjës policie të caktuar, por edhe me struktura politike. Na është mësuar veshë i rëndom që këta efektiv policie të jenë pjesë e grupeve kriminalit. Me arrestimin e Dritan Metaj dhe shpallën kërkim të tre personave të tjerë, është vazhdimi operacionit flak në det.